Pasi Moska kërcënoi se do të sulmonte sërisht Kievin duke akuzuar forcat ukrainase se ata kanë shënjestruar qytetet kufitare ruse, shpërthime të forta janë dëgjuar mëngjesin e kësaj të shtune në Kiev dhe Lviv. Kryebashkiaku i Kievit Vitali Klitschko tha se shpërthimet godite një fabrik ushtarake në qarkun Darnitski në periferi të kryeqytetit dhe konfirmoi se një person ka humbur jetën. Ndërsa guvernatori rajonal i Lvivit tha se sulmi në këtë qytet ndodhi rreth orës 5 të mëngjesit, pa dhënë më shumë detaje nëse kishte viktima apo të plagosur. Sipas presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, që prej fillimit të luftës mbi 3000 ushtarë ukrainas kanë humbur jetën dhe rreth 10000 trupa të tjerë ushtarak janë plagosur. Organizata e Kombeve të Bashkuara thotë se prej fillimit të luftës në Ukrainë janë regjistruar mbi 1982 viktime në radhët e civilëve, teksa shtoi se numri ka të ngjarë të jetë shumë më i lartë.